Françeska vazhdon debatin me Gazin, duke theksuar se ajo mendon se ai shtiret dhe se nuk është burr aq sa duhet. Kritikat e saj shkojnë deri në përdorimin e një akuzë të fuqishme, duke akuzuar Gazi si një person që mund të konsiderohet si femër. Kjo shpalli një moment I tensionuar dhe provokues në mes tyre, duke shkaktuar një reagim të fort nga ana e Gazit. Gazi, duke u acaruar nga akuzat e Françeskës, përgjigjet me zemërim dhe I thot asaj që të mbylli gojën dhe të mos flasë budalliqe. Ky përgjigje e shpreh një ndjenjë dominuese dhe sfiduese nga ana e Gazit, duke tentuar të vendos autoritetin dhe të frenoj debatin e ngjashëm me Françeskën. Ky moment I tensionuar midis Françeskës dhe Gazit shfaq një përplasje verbale mes tyre, duke rritur ndjenjat e tensionit dhe rivalitetit. Banorët e tjerë të shtëpisë mund të ndihen të përfshirë në këtë konflikt dhe të zgjidhin anët në mbështetje të njërit apo tjetrit, duke krijuar aleancat dhe tensionet të ndryshme në grup. Shikuesit do të mbeten tërhequr për të ndjekur zhvillimet e këtij konflikti, duke presur përplasje të reja, reagime të papritura, dhe ndoshta rikoncilime ose ndryshime të mundshme në dinamikën e marrëdhënies midis Françeskës dhe Gazit në shtëpinë e Big Brother VIP.